Përshëndetje, përshëndetje dashur miqtë, takohemi së bashku këtë të premte, jemi live me Pagjurm këtu në Report TV me disa minuta me vones për shkak të zhvillimeve brenda Selis Blu, por do të vazhdojmë misionin ton me Pagjurm këtu në Report TV dhe mesditën e sotme do të sillim në fokus historinë e një 59 vjeçari nga Puradeci, dashur miq, ai quhet Enver Muça dhe ka humbur çdo lloj kontakti me familje përpara disa kohëve dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Me mua në studio është Nipi Erdivion Plep. Nipi, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje edhe to. Në krah keni avokatin Eduard Mullaraj, përshëndetje avokat dhe mirë se erdhe. Fillimisht dua të kërkoj ndjes, pasi besoj ju avokat jeni njoftuar, që policia e shtetit ka ngritur alarmin për tre të rinj, të cilët kanë rezultuar të humbur brenda këtyre dy ditëve. Dashur miq, bëhet fjalë për një 16 vjeçare nga Prenjasi, një 15 vjeçare nga qyteti i Tiranës dhe ndërkohë ka humbur një 22 vjeçar nga fshati Shëndëlli, bashkia Konispol dhe bëhet fjalë për Fation Dodo. Ne do ndjekim një material që kemi përgatitur për këta të rinj që janë zhdukur në rrethana misterioze këto dy ditë të fundit në disa vende të ndryshme të Shqipërisë, Prenjas, Tiranë dhe Konispol, dhe rikthehemi në studio. Policia vë alarmin për zhdukjen e tre të rinjve. Blu të rreteve Tiranë, Saranë dhe rajoni policisë Prenjas kanë marrë denoncime në lidhje me largimin e një 22 vjeçare dhe dy vajzave të mitura. Sipas njoftimit zyrtar të policisë, denoncimi për zhdukjen e dy vajzave është bërë brenda të njëjtës ditë, kur në datë 12/2022, shtetasia NC, 43 vjeçë, ka gallëzuar se vajza e saj, 15 vjeçë, GC, është larguar nga shtëpia në Tiranë. Ndërkohë që një tjetër e mitur, 16 vjeçare, rezulton e humbur, pasi është larguar nga shtëpia në Prenjas, ndërsa denoncimi është bërë nga AQ babai i saj. Përsa i përket 22 vjeçarit, Fation Doda, nga fshati Shëndëlli, bashkia Konispol, bëhet me dije se ai është zhdukur 14/2021. Denoncimi është bërë nga motra e tij iniciale më gjatë 2 ditë më parë në komisariatin e Sarandës. Kjo është fotoja e Fation Dodës, që rezulton i humbur një muaj më parë. Një ndër pistat ku hetohet është ajo e përfshirjes së të rijut në trafikun toksor ose dedar të drogës drejt Greqisë, por edhe një arrestim i mundshëm i tij nga pala greke. Nuk përjashtohet as zhdukja në rrethana të paqarta, pasi i riu rezulton me precedent penal. Policia ka nisur kontrollet në të gjitha pikat kufitare. Familjarët kanë deklaruar se nuk kanë informacion as nga ana e të afërmve të tyre që gjënde në Athinë, pasi 22 vjeçari nuk rezulton të ketë mbërritur atje. Ndërkohë që në lidhje me dy denoncimet që tregojnë për largimin e të miturave, policia po merr në pyetje familjarët e vajzave për të mësuar ndonjë lidhje shoqërore. Gjithashtu policia ka kërkuar numrat e telefonave të të larguarve, ndërkohë që ka nisur të verifikojë rrjetet sociale për të mësuar nëse ka ndonjë person tek i cili mund të kenë shkuar kohët e fundit. Uniformat blu bëjnë me dije se kanë marrë edhe dëshmitë e disa personave të tjerë që kanë njohje me të miturat, por ende nuk është bërë mundur që të zbulohen vendodhjet e tyre. Kohët e fundit largimit të miturave nga banesat është kthyer në një fenomen shqetësues për policinë e zonave bregdetare, por edhe për policinë e kryeqytetit. Blutë e komisariateve përballen me largimin me dëshirë të tyre për të qëndruar kryesisht me të dashurit, ndërkohë që nga ana tjetër familjarët lëshojnë alarmin që fëmijët e tyre të kthehen në shtëpi një orë më parë. E fatkesisht është kthyer fenomen të dashumish të rinj të cilët largohen nga shtëpia dhe nuk kontaktojnë me familjarët. Në momentin e parë, në orët e para të mëngjesit, ne morëm pikërisht këtë deklaratë të policisë ku deklaroi realisht se tre të rinj kanë humbur kontaktet me familjarët e tyre, janë dy vajza, një 16 vjeçare nga Prenjasi, një 15 vjeçare nga kryeqyteti dhe bëhet fjalë për një 22 vjeçar nga Konispoli me emrin Fation Doda. Regjia më ndihmon të paktën me dy foto që ne kemi arritur të sigurojmë deri në këto momente. Kemi siguruar foton e Fation Dodës, 22 vjeçari të dashur miq nga Prenjasi, më sakt jo, nga Konispoli, më sakt nga fshati Shëndëlli, bashkia Konispoli. Jeni duke parë foton e tij. Është 22 vjeç, ai është larguar nga shtëpia në datën 14 dhjetor, por vetëm përpara 2 ditëve motra e tij ka bërë denoncimin në polici, nuk dija në rrethana dhe mënyra se si ka humbur ky 22 vjeçar nga Konispoli. Ne po bëjmë të pamundur për të patur dhe një numër kontakti të familjarëve që të lidhemi me familjen për të mësuar më shumë detaje dhe nëse ata duan të vazhdojnë edhe kërkimet në studion e emisionit Pagjurm. Ndërkohë jemi munduar para ditën e sotme të gjejmë edhe dy familjet e dy vajzave të
mitura që janë larguar nga shtëpia këto dy ditët e fundit, dhe në fakt kemi arritur të gjejmë foton e Gjuliana Çakos, dashumiq, nga prenjasi, e cila është larguar nga shtëpia për para dy ditve dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Jeni duke parë foton e vajzës nga prenjasi, ndërkohë që është bërë denoncimi nga familjarët në komisariatin e këtij vendi, po bëhen kërkime dhe hetime edhe nga ana e policisë, por ende nuk ka asnjë gjurmë të vajzës nga prenjasi. Ndërkohë që rezulton e humbur në këto dy ditë edhe një 15 vjeçare nga kryeqyteti, dashumish, ku kemi vetëm inicialet, por nuk kemi të dhëna për familjarën. Kam një zër të momente, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, po, ndërkohë më shkruan stafi, kemi Natashën, nënën e Gjulianës. Natasha, më dëgjon, përshëndetje. Gjulian? Natasha, më dëgjon? Ndërkohë që regjia të tentoj edhe njëherë, ta kemë zilen në telefon të Natashës, është nëna e Gjuliana Çakos, vajza nga prenjasi, e cila është larguar për para dy ditve nga shtëpia, dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Dyshohet të paktën se është larguar me një tjetër vajzë, po nga prenjasi zilen e dua në transmetim. Do bëjmë pamundrën të lidhemi me Natashën për të mësuar më shumë detaje. Natasha, përshëndetje. Ndërkohë që po bie zilja, më komunikon edhe kryeredaktorja e emisionit Elda Lamja, që ka folur pak minuta më parë me Natashën, sa po ka gjetur numrin e saj. Alo, përshëndetje, Natasha. Urdhë. Natasha, të marrë nga emisioni pa gjurmë për vajzën tuaj, Gjuliana Çako. Po. Ju keni bërë një denoncim në polici për humbjen e saj. Po, po, po. Çfarë ka ndodhur, Natasha? Çfarë ka ndodhur? Kalniku ka ndodhur ditë, kalniku në shpia, se ka marrë ajo shoqa, një shoqe ka ikur, edhe nuk... Tani nuk ka marrë akoma shpi. Është larguar vajza juaj së bashku me një shoqe? Ka iku me këtë shoqe, me këtë konsije një fjarë. Edhe kja konsija e ka marrë shtru, një fjallë që e ka marrë, ka ikur. Si quhet shoqja e vajzës, komshia juaj? Eleni Çako. Eleni Çako, sa vjeç është? Eleni është pak me e madhe se Gjuliana, është tafër 17. 17 vjeç, ndërsa vajza juaj Gjuliana, sa vjeç? 14. 14? Po. Po, Eleni Çako rezulton e humbur dhe ajo nuk është kthyer në familje? Nuk jam kthyer akoma, ne na thon na sa na ora 9:10 do vim dash shtëpia, akoma s'ka ardhur. Pra, kemi dy vajza të mitura në prenjas të humbura. Vajza juaj, Gjuliana Çako dhe shoqja e saj Eleni Çako. Po. Natasha, konkretisht kur është larguar vajza juaj nga shtëpia? Ajo ka po bën qysh në 6 janar. Në datën 6 janar? Po. Në 6 janar. Po. Por ju denoncimi në polici, kur e keni bërë? E kam bërë ditën e, ka qenë par dje. Po pse ka qvonë, nga 6 janari deri dje, sepse sot data 14? Me di që data, nuk e di e 13 e 14, sa ose, nuk e di sa sot. Se po, të arruj këtë televizor, sa ose. Keni bërë denoncimin për para 24 orve në polici? Po, po. Ndërkohë ju çfarë dyshoni? Është hera e parë që vajza juaj largohet nga shtëpia? Nuk e di se ajo në orën 9:10 folte ta më folte turqisht. Tani nuk flet, mo nuk më del, nuk më del fare në internet. A ju keni folur me vajzën, ju ka marr vajza? Po e pra është me shoqe, nuk e di se na është, nuk përgjigjet i më në telefon. Atëre, vajza kur është larguar nga shtëpia ka pasur një telefon me vete, një numër? Nuk ka marr me numër fare, vetëm në internet. Në përmjet Messengerit? Po. Çfarë ju ka të rëguar vajza, se pas ke folur në mbrëmjen e djeshme me vajzën? Nuk ka folur në zjo, ka folur të të folur dhe ka bërë... Isa shtë do vish, po do vish, a mua, aja akoma s'ka arora po vete 4. Por ju të rëgoj se ku ndodhej, sepse është larguar që prej datës 6 janar? Po. Ju të rëgoj se ku ndodhej? Nuk të rëgoj farë, nuk e di, nuk... Njërë thot jam pokavec, njërë thot jam në Vlorë, njërë thot jam në Durrës, unë nuk e di. Pra, ju jep vendodhje të ndryshme. Ndërko, është era e parë që vajza juaj largohet nga shtëpia? Pa, është largu shumë e me këtë Elenin, aja, se livet që me Elenin e të rhika, të se janë shoqet bashkë dhe të rhika, aja, thot, ja, ikim të e,
me fjalë se e ka përdënime, se ka përdënime në jati, e rrëfi jati, kështu, edhe i këna shpia, ja. Edhe merë dhe këti meni një pasaj, se kjerë në nuk ashtë e rrafin, ashtë nuk e... E qartë, përshka... Për shamat, ashtë për shamat, që do gjulli na, që do gjulli na. Zonja Natasha, atëri që ta kuptojmë qartë historin, për shkak të dhunës që ushtrohet në familjen e Eleni Çakos, që 17 vjeçë, edhe ajo rezulton e humbur, kjo e fundit është larguar së bashku me vajzën tuaj, në 6 janar dhe nuk dihet vendodhja e tyre. Dyshoni se ndodhet brenda territorit të Shqipërisë, vajza është e mitur, 14 vjeç, nuk mund të dali nga territori shqiptar, edhe 17 vjeçare apo ashtu. Po para po nuk, një fjalë buri nuk e prek me do fare. Se i kam thonë mos asë ke punë të prek i shfare. Qa do i aja apin të tora? Si a blej të tora, vetëm... E qartë, por pse ma thoni këtë në transmitim live që ne nuk e prekim me dorë dhe nuk ushtrojmë dhunë? Mirë, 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 haj. Natasha! Urdhura! Edhe një pyetje të fundit të lutem. Momenti që vajza juaj është larguar nga shtëpia, mund të nga të rëgosh robat të cilat ajo kishte veshur, nëse ju kujtohet? Po jo, më nuk i asë e asë e keni preku farë, na nuk e, është largu vetëm, o largu vetëm bazë në shoqen. është larguar vetëm e shoqen, por momenti që u largua nga shtëpia, qëfar ju komunikoj ju? Nuk nga thotë të zjo, nuk nga thotë të zjo, se na iki nuk e di asë, nuk, se na iki, se na dëshu nuk e di. Ti ke folur disa herë në Messenger me të dhe të ka të rëguar se... E, vetëm në të që nuk vjetë... E sot më të shkoj pi kafe, e në nuk vjenë më, nuk shetë më. Kurse ka iku me shoqe tjera, ka iku me shoqe tjetër, ka arë në shpi ta më, ka e ka punë në shpi. Kur iku në këto një fjallë, nuk vjenë, nuk shetë fare. E qartë, ndërko... Prej 6 janarit a nuk është këtyre në shtëpi, ju keni folur disa herë në përmjet Messengeri dhe ju ka të rëguar se ndodhet në Pogradec, në Vlorë, pra ka të rëguar për shumë qytete që ka lëvizur brënda një kohet të shkurëtër. Po nuk, po mi pa nuk e di mirë se ku është, a në Pogradec, a thot një në Pogradec, po nuk e di mirë. Unë e kuptoj qartë, por gjithë... A në Pogradec, a në Vlorë, a në Tiranë, a në Durrës, ku e di na, nuk e di, unë sonë i ri na pasaj. E qartë, por gjithë frika që unë kam si gazetare, por edhe si nën që jam, është se dy vajzat e mitura jam pa para në xhep dhe të shkon mendja se mund të shfrytëzohen. Zonja Natasha? Mirë, mirë, mirë. Jo, nuk do të mbaj gjatë, e kuptoj. Nëse vajza do e marri vesh që kërkohet tashmë dhe nga gazetarët, ke një mesazh për t'i përcjell vajzës? Ndoshta mund të reagoj, mund të kthehet në shtëpi. Nuk e kam si duket sërish në lidhje Natashën. Natasha, më dëgjon? Natasha, më dëgjon? Më duket se ka rënë linja telefonike me Natashën, me nënën e Gjuliana Çakos dhe në fakt që kanë 4 të rinj të humbur. E nisa me 3 të humbur për janë 4. Atëherë, Natasha, më dëgjon? Po, po, e dëgjoj. Nëse vajza do ta marri vesh që kërkohet edhe nga gazetarët, ndoshta mund të reflektoj, mund të reagoj, ata persona që mund të mbajnë peng, mund të trëmbën, t'i lënë të lira vajzat, ka ndodhur kështu, për hirë së vërtetës me vajzat e reja të tjera të humbra që janë trajtuar në këtë studio. Ke një mesazh për vajzën tënde, Gjulianën? Jo, për vajzën time, nuk i kam, asë kam përdunu, asë kam nashu, ajo vetëm... Ikën vetëm... Zyja Natasha, të lutem. Unë i dilë në kafe, nuk po shenë gjë për kafe. Zyja Natasha... Kafe dilë. A që unë e shpi pak, të të dimë nga ku je, ku si je. Ti ke të drejtë të dish ku je, ti thua shvajzës, po mënyrën se si ju po justifikoheni, ti je përshtypjen si kur... Diçka ka ndodhu në familjen tuaj që kjo vajza juaj largohet shumë merë nga shtëpia. Po nuk ka ndodhu asë gjë, se nuk e prejkë njëri me dorë, ata nuk e prejkë njëri me dorë. Nuk e rrafim, asë kemi rrafër, asë kemi bërë asë i gjë fare. Ajo vetëm largohet, se e të rinjë kje shokja mi fjallë, dhe i thot jave, pim kafe, dhe zimë. Po, e qartë, por nëse Gjuliana në ndjek, qëfar do i thuash si nën, që të kthehet në shtëpi, do i thuash këtë gjë? Mirë, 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 ajtë të mirë.
Dakor, dakor, Natasha, të falenderoj. Falenderoj që të pata në këtë lidhje telefonike, ndërkohë që regjia të më ndihmoi me foton që ne kemi të Gjuliana Çakos. Në fakt e nisa programin me njoftimin e policisë, ishin 3 të rinj të humbur, por me këtë lidhje telefonike me nënën e Gjulianës mësuam se janë 4 të rinj të humbur, që janë kanë humbur pikërisht gjatë muajit janar, më saktë denoncimet janë bërë nga familjarët këto 2 ditë të fundit dhe konkretisht bëhet fjalë për 14 vjeçaren Gjuliana Çako nga Prenjasi, e cila është larguar nga shtëpia në 6 janar së bashku me shoqen e saj Eleni Çako 17 vjeç. Ndërkohë që Gjuliana ka telefonuar në familje nëpërmjet Messengerit, ka treguar se ndodhet një herë në Pogradec, një herë në Vlorë, por nuk dihet e vërteta se ku ndodhen këto dy vajza. Pra, Gjuliana Çako ka 14 vjeç dhe shoqja e saj Eleni Çako. Ndërkohë që kam një zile urgjente në këto momente, një zile urgjente dhe nuk e di, do kem në një familjar tjetër të personave të humbur, sepse deri në këto momente kemi 4 të rinj të humbur. Një 15 vjeçare nga kryeqyteti, kemi ndërkohë edhe një 22 vjeçar nga bashkia Konispol, Fatjon Dodon. Kam një telefonat urgjente, e shikoj edhe nga regjia që ma ka vendosur. Përshëndetje. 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 Po, me kë flas? Jam një zonjë. Jam një zonjë nga Durrësi. Po, më tregoni. Po, zonjë. Me një zonjë nga Durrësi. Po, më tregoni. Këtë gocën, dje kam qenë Durrësun, për punë, dje isha në Durrës, isha një punë timën. Po, për Gjulianën. Këtë gocën e kom patë të shoqërume me dy goca, me dy vajza tjera, në moshatare me këtë gocën. Sigurisht që bazoheni vetëm nga fotoja që po shikoni në ekranin e reportit. Vetëm bazonat e fotoja dhe tekstualisht të gocë e kam patë të stacioni trenit. Të stacioni trenit në qytetin e Durrësit, rreth çfarë ore dje? Në qytetin e Durrësit. Rastësisht kam kalu vetëm se e bazoj të fotoja. Rreth çfarë ore ju lutem? Në mëngjes kam qenë nga ora 11. Pra? 11. Paraditën e dieshme, rreth orës 11. Në orë 11. Po? Ka qenë të shoqëruar me dy vajza të tjera. Ka qenë të shoqëruar me dy vajza të tjera. Të cilat kishin moshën e Gjulianës që kërkohet në studio apo më të mëdhaja? Bile ishin shumë të hutu, kudi ishin shumë të çorientume, ishin shumë të çorientume. Po. Edhe shikoheshin sa të neja nej, praktikisht doja të flisja, me thënë drejtën, po thash, shumë më duhet mu, i pa shumë të mërzitme, shumë të mërzitura, të treja. Ju i pat në rrugë që po esnin, kishin daluar, do më të shfarë për shtypje, ju langë të tre vajza. Si, doja të hypja në të bus, dhe i kom pa të tre gocat. Po, dhe me ndoni se njëra për tyre... Po, ka qene shëqërume me dy vajzat tjera, kanë qenë tre goca. E qartë, dhe me ndoni se njëra për tyre mund të jetë pikërisht... Kjo është, e kom pa unë dje. E qartë, të falenderoj, zonjë, të falenderoj për këtë informacion. Të lefë shmirë. Ju dyshoni se paraditën e dieshme, pra nga ky informacion dyshohet se Gjuliana Çako, kjo 14 vjeçare nga Prenjasi, është parë paraditën e dieshme rreth orës 11 tek stacioni i trenit në qytetin e Durrësit me dy vajza të tjera që ishte e shoqëruar, por ndërkohë deri në këto momente nga njoftimi i policisë që kishim 3 të rinj të humbur, ndërkohë regjia të më ndihmoi edhe me faqen e shqiptarja.com që në Koreale i ka paraqitur denoncimet e të humbërve që në orët e para të mëngjesit dhe bëhet tashmë sepse po zbulojmë të dhëna dhe po mësojmë që nuk janë 3, por janë 4 të rinj të humbur. Të humbur brenda muajit janar, por që denoncimet nga ana e familjarëve janë bërë 2 ditët e fundit. Bëhet fjalë të dashur miq për Gjuliana Çakon, 14 vjeç, e cila është larguar nga shtëpia në datën 6 janar së bashku me shoqen e saj Eleni Çako, 17 vjeç dhe nuk dihet se në cilën qytet të Shqipërisë ato ndodhen. Ndërkohë nëna e Gjulianës Natasha në një lidhje telefonike tregoi për emisionin Pa Gjurm se është lidhur me bie në përmjet Messengeri dhe i ka të rëguar e bia, njëherë i ka të rëguar se ndodhesh në Pogradec, njëherë në Durrës dhe njëherë se ndodhesh në qytetin e Vlorës. Ndërkohë ka humbur edhe një 15 vjeçare nga kryeqyteti nga Tirana dhe është bërë denoncimi nga ana e familjarve këto 2 ditët e fundit. Ndërkohë kemi dhe Fatjon Dodon, regjia më ndihmon se kemi arritur ta gjejmë edhe foton e 22 vjeçarit nga Konispoli.
Fation Doda Dashumiq ka humbur, është larguar nga shtëpia në 14 dhjetor, por denoncimi nga ana e familjarëve është bërë përpara 2 ditëve pikërisht në polici. Jeni duke parë edhe foton e Fation Dodës, 22 vjeçari nga Konispoli. Kam një tjetër zile, një tjetër telefonat urgjente dhe e përshëndes. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, po, më tregoni me kë flasi lutem. Marr nga Korça. Po. Nuk e di, të pyesni pak maman e kësaj njerëz nga vajza, nuk e di, a kanë qenë motra, çfarë janë? Jo, kanë të njëjtin mbiemër, më njofton se këtë gjë e pyeta edhe unë në këtë moment e stafin tim në telefon, kanë të njëjtin mbiemër, po janë fqinj, janë kushurira shumë të larga, të largëta. Po, me çfarë veshje janë larguar nga shtëpia? E pyeta nënën, po nuk ma dha këtë detaj. Ndoshta asaj nuk i kujtohej, por më tregoni, ku i keni parë? Vajzat, nuk e di me saktësi për tjetrën, po njerën. Zotri, më dëgjon? E kam parë dijen e një byrektore me gjithë një vajzë tjetër, zotri, po për atë tjetër nuk viksova shumë pas asaj, po këtë të dytën. Po, të lutem, kur themi e para e dyta, i e duke na parë në këtë momente live? Zotri, i e duke na parë në këtë momente? Jam duke ju parë në esi, ke unë gërë të në gjithë, A, nuk na dëgjon mirë, do mundohet regjia që të rregulloj edhe audion që ti të më dëgjosh qartë, ne kemi vetëm një foto, të një nga vajzave të prenjasit që rezultojnë të humbra. Kemi foton e Gjuliana Çakos. Ajo që është me... Ka qenë një vajzë me një G-box të zi, me pantallona lëkure. Jo, nuk këto detaje realisht do na duheshin nëse ne i kishim këto dhona, por nuk i kemi. Të lutem, shikojmë me vëmendje foton. Edhe pyeteni mamane njerëz nga këto vajzat, di greqisht çupa, se fliste pak greqisht. Donte të fliste greqisht, nuk e dinte mirë, po që donte të fliste pak si greqisht. E qartë, do ta marrim vesh të informacion, por të lutem, shikoj foton me vëmendje. A kanë gjashmëri vajza që ti ke parë me foton që po shikon në këto momente? Jo, ajo me atë zekën e zezë, kjo, që është tashi. E njëjta është, e njëjta vajzë është. Po, po, po. Kjo fliste pa greqisht, mundohet që të fliste pa greqisht. Ndërkohë që rridhemi sërish me nënën ose ta pyesi Elda zonjë Natasha, nëse Juliana. E qartë. Edhe një herë të lutem, më trego vendin dhe orën e saktë kur e ke parë? Ka qenë ora 11:30, nuk e di për atë dursakun që ta atë dursakja atë në nga dursi që ta në 11:00. Po? Ka qenë ora 11:30 në Korçë në një byrektore, ishtë stacion i vjetri autobuzave. E qartë, unë të falenderoj për informacioni që na dhe, nuk e dim nëse bëhet fjalë për Gjulianën, Gjuliana Çakon dhe fqinjën e saj Eleni Çako, 17 vjeç, njëra tjetra 14 vjeç, rezultojnë të umbra, një tjetër zile urgjente. Përshëndetje. Alo. Alo po, përshëndetje. Unë jam nga Durrësi, nga plazhi dhe sot më mëngjes në orën 8:30. Po. Ja të rrugës, i bëjmë atë ritualin e përdiqëm, begut detit, aty po. Mbejmë të shumë, edhe të mua për shumë të tjere, dy gota me dy quna, aty ishin dy atë moment, dy gota me dy quna më dukshin të mamë, si këto se i vurare, si me i farë bishtyri, se kush do që kalon, se aty i benin përshtypje. Dhe, atë, ju keni parë dy vajza të shëshëruara me dy djem? Po, po. Edhe njerë... Afer pistës Kosova. Në qytetin e Durrësit. Po, në Durrës. Rreth orës 8 të mëngjesit, 8:30. 8:30, kështu ka qenë. Ndërko... Dhe nga bëmë përshtypje, sepse këteshin gjithë e i shikonin, ato përqafoshin, asë gjithë, më tek. E qartë, e kuptoj. Kanë qënë dy vajzat të reja me dy djem që shëshëroheshin. Vajzat, po. Ndërko... E ishin të këqërura me ata. Ndërko kanë gjashmëri me foto që ju po shikoni? Po, unë të kthejta i pas, se unë kam një vëqë që... Sepse Gjuliana Çako është një vajzë e dobët, elegante, le të themi, me flokë të gjata. Po? Ashtu ishte. Po, se i vura rejtë, është i benin për shqipë. Ne urojmë që tjetë 14 vjeçarja, ndërkohë ne dëgjojmi edhe në qytetin e Durrësit, është informacioni dytë që vjen për dy vajzat e reja nga prenja si që janë larguar nga shtëpia në 6 janart. Falenderoj zonjë për këtë informacion. Falenderoj edhe një pas. Të falenderoj. Ndërkohë, tre informacione kanë ardhur në total dhe në këto momente për Gjuliana Çakon, 14 vjeç, dhe për Eleni Çakon, 17 vjeç, që janë larguar nga shtëpia pikërisht në 6 janar. Kam një tjetër informacion, besoj sërish për vajzat e mitura. Përshëndetje. Alo, përshëndetje, më dëgjoni?
Më dëgjoni ju lutem. Të lutem ta ulë zërin e televizorit. Të lutem, ulë zërin e televizorit, më dëgjo vetëm nëpërmjet telefonit që mos të humbasim minuta televizive. Të lutem, më dëgjo vetëm nëpërmjet telefonit. Atëre më tregoni. Alo. Po, po zotri. Se duket është duke më gjuar ende nga ekrani, nuk duhet të humbasim minuta televizive. E nisëm programin da shumë miq me tre të humbur nga një njoftim që doli mëngjesin e sotëm nga policia, ku në këtë njoftim njoftohej pikërisht se kishin humbur dy vajza, një 14 vjeçare nga Prenja, si dhe një 15 vjeçare nga kryeqyteti, si dhe një 22 vjeçar nga Konispoli. Po, Elda. Se kam urgjente në fakt, më duhet të të komunikoj diçka, por jo live në fakt. Po. Që duhet të të kërkosh pak reklama. Të kërkoj në këto momente reklama? Po. Dakord. Okej, regjia, japim reklama dhe rikthehemi. Jemi kthyer në studio, jemi në transmetim live e në fakt nuk e kisha parashikuar që do ta nisim me vonesë emisionin e sotëm për shkak të zhvillimeve brenda selis blu, edhe për shkak të informacioneve që kanë britur tashmë për dy vajzat e mitura nga Prenja, siç janë larguar nga shtëpia. Kishim planifikuar mes ditën e sotme dashur miq historinë e Enver Muçës, një 59 vjeçar nga Pogradeci, ku kisha ftuar në studio nipin e tij, por edhe avokatin Eduard Mullaraj. Unë do t'ju kërkoj ndjes publike. Nuk e kisha parashikuar këtë gjë, por e kam të pamundur sot. Nuk kam shumë minuta kohë në dispozicion për trajtuar këtë histori. Ndoshta javën që vjen e nisim me historinë e dajës tuaj. Besoj që kam mirë kuptimin. S'ka problem. Por përpara se t'ju përcjell, që mos të qëndroni në studio këto pak minuta që mua më kanë ngelur, unë do të vazhdoj me historinë e vajzave sepse kanë ardhur shumë të dhëna të tjera avokat. Më nxjini lutem regjia foton e Enver Muçës, pasaportën e tij. Pasi jam e sigur që në këtë momente është bashkëshortja e ti, motra, gjithë familjarët që janë njoftuar që do të trajtohesh historia e ti në studion e emisionit Pa Gjurmë, po për shkak të zhvillimeve që ndodhën në programin Pa Gjurmë dhe për shkak të vonesës, e kemi të pamundur të trajtojmë historinë e Enver Muçës. Jeni duke parë pasaportën e tij, është 59 vjeç që dashurmish nga Pogradeci, humbi kontaktet me familjen në 28 nëntor 2014 nga Greqia. Në shtetin grek Enver Muça njihesh me emrin Martin. Në javën tjetër do të trajtojmë gjatë historinë e Enver Muçës. Atëre Erdivion dhe avokat do t'ju përcjell. Do t'ju përcjell në këto momente për të vazhduar dhe unë me historinë e vajza. Ju falenderoj për mirë kuptimin. Faleminderit. Po, mund të vazhdoni, mund të vazhdoni këtu. Ju falenderoj. Do dhe kështu të dashur miq dhe ndihem vërtet në siklet që ftoj dhe më duhet ti përcjell pa ju marrë edhe atë histori që ata kishin përgatitur dhe për ta prezantuar në studion e emisionit Pa Gjurmë, por kanë britur shumë informacione për dy vajzat e mitura nga Prenja, siç janë larguar nga shtëpia në 6 janar dhe bëhet fjalë për Giuliana Çakon, 14 vjeç, dhe Eleni Çakon. Ndërkohë kemi edhe dy të tjerë të humbur, një 15 vjeçare nga Tirana, nuk kemi gjetur një numër kontakti të familjes, ndërkohë dhe një 22 vjeçare nga Konispoli që quhet Elton Doda. Kam një zile urgjente në këtë momente dhe e përshëndes. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Alo, në linjë jam akoma? Po, jeni në linjë, jeni në linjë. Përshëndetje. Alo, më dëgjoj. Po, ju dëgjoj. Më dëgjoni? Dhe tani po e dëgjoj, një otetën të një sërgjëtët me. Atere, me kë flasë? Atë regjia të më ndihmoi, kisha një telefonat, një zë, por nuk munda dot të flisja. E kam sërish, po bëhet gati si duket, nuk e di, një tjetër telefonat urgjente, uroj të kemi informacione për dy vajzat e mitura nga Prenjasi, ndërkohë regjia të më ndihmoi, kam një foto. A mund të më shpjegoni lutem, më keni nxjerr një foto. Një foto duket një vajzë me flokë të gjata, ndoshta Giuliana Çako që po kërkojmë, me kapuç, me një gjupë të zi, pas kam foto. Atere, Elda, të lutem, fotot e kujtë po më nxjerrë në këto momente. Kemi dy të umbra, Giulianën dhe Eleni Çakon. Është Giuliana, foto që përshkonë në këto momente, janë fotot e Giuliana Çakos, da shumish, 14 vjeçarja nga Prenja, si që është larguar... Kjo është Eleni. Është Eleni, është Eleni, më falni shoqa, Eleni. Kjo është Eleni, ndërsa fotoja më parë është e Giuliana Çakos.
Ka rritur stafi në këto momente të gjej edhe fotot e 17 vjeçares Eleni Çako, e cila është larguar në 6 janar nga shtëpia, së bashku me shoqen e saj Juliana Çakon 14 vjeç. Unë kisha një lidhje telefonike nënën e 14 vjeçares Natashën. Kam telefonat urgjente sërish. Përshëndetje. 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 Po, me kë flasi, lutem? Po, me mua po, po, me Natashën Çako, po, ndjo. Po. Do kthehe në shtëpi, ata mos e ndjeni në televizor. Atëherë kam Natashën, jeni nëna e Julianës. Natasha, ju jeni? Mama e Julianës. Po, po, Natasha, më tregoni. Po të rëgoj që mos e ndjeni në televizor, se do kthehe në shtëpi, thotë ajo. A, ke folur me gocën në këto momente? Po. Dhe çfarë ju ka thonë, po na ndiqnin? Po, ndiqje, po, ndiqje juve, dhe ka thonë që ta tërhiqin mami ato që të vënë në shtëpi. Po kjo është lajmi mirë, ku ndodheshin vajzat? Në Pogradec. Në Pogradec. Atëherë të ka marrë Juliana në këtë moment në telefon, e cila ka parë emisionin, dhe të ka thënë që të lidhesh sërish me ne për të hequr foto sa do kthehet në shtëpi. Mirë, mirë, se po vjen në shtëpi. Mirë, mirë, okej, të falenderoj Natasha. Të falenderoj Natasha, mua më vjen mirë që Report TV ndiqet kudo, kudo në çdo cep të Shqipërisë, ndërkohë që Juliana, 14 vjeçare që është larguar nga shtëpia së bashku me shoqin e saj Eleni në 6 janar, janë duke na ndjekur live në këtë momente. Dy vajzat e mitura ndodhen në qytetin e Pogradecit. Nëse vajzat kanë dëshirë, mund të marrin në studion e emisionit pa gjurmë. Ne kemi dy numra telefoni, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit. I bëj thirrje në këtë moment edhe Julianës, edhe Elenit, ato janë duke na ndjekur live vajza, ndodhen në Pogradec. Uroj të jetë kështu e vërteta, sepse 14 vjeçaria e ka telefonuar nënën shpesh nga 6 janari deri më sot, edhe mbrëmjen e dieshme e ka telefonuar, i ka thënë se do kthehet në shtëpi, por vajza nuk është kthyer ende në shtëpi. Ndaj është e rëndësishme që ne të jemi në komunikim të vazhdueshëm edhe me policinë. Janë dy të mitura të dashurmish, janë larguar nga shtëpia. 17 vjeçaria, mbi 17 vjeçare është ushtruar dhunë nga babai i saj. Ky ka qenë edhe shkaku pse ajo është larguar duke marrë me vete edhe Mikeshën, 14 vjeçaren Julianën, e cila në këto momente ka telefonuar nënën e saj dhe i ka thënë se është shëndoshë mirë, ndodhet në Pogradec dhe do kthehet në shtëpi, duke u lidhur me emisionin pa gjurmë për t'i hequr fotot. Ju bëj thirrje dy vajzave, nëse janë duke më ndjekur në këto momente, që patjetër ne do t'i heqim fotot, sepse qëllimi nuk është të nxjerrni foto, të publikojmë fotot e vajzave të reja, por në momentin që këto vajza largohen nga shtëpia, humbi kontaktet me familjen, jemi të detyruar t'i nxjerrim në ekran dhe të kërkojmë ndihmë për t'i gjetur. Por ju jeni mirë, nëse jeni mirë, merrni në telefon, t'ju dëgjojmë zërin, patjetër nuk do t'u nxjerrim në ekran. Në regji ja është pikërisht gazetaria Xhila Durishti dhe redaktoria Elda Lamja. Mund të flisni me vajzat. Një tjetër zile urgjente, uroj t'jen vajzat. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, kam një zotri, po, përshëndetje zotri. A, pas kam video. Pas kam një video, më ndimoni, kam një zotri. Po, përshëndetje, si quheni? Dritan Silisufaj. Po, Dritan, po, më tregoni. E kam babën e Tiran, Valijas. Kam, po? Kam shikuar ta deri tashti, tashti ja i kam ngel. Edhe unë se shikoj dhe atë sepse jam në Angli, jetoj në Angli. Kam qenë kam pas sa probleme. Dritan, Dritan, të lutem, sepse ke ardhur si një zile urgjente dhe nuk pari do të kuptoj. Atëre keni humbur kontaktet me babain? Jo, jo, si kam humbur kontaktet, po ka ngel rat, është 82 vjeç, është i moshuar. Shtëpia ju ka djegë para një 7-8 muajsh. Po? Edhe nuk ka asi njeri rrotull, me fjalë kanë shku ka i shrit, ja qojnë telefonin, nuk dje i kanë vjedhë dhe roba që flenket në të dhe ka ngellë shumë kesh, me fjalë ka ngellë një gjendje shumë jashtë njerëzore. Dritan, ti vetë kur ke folur, me, për herë të fundit me babajn? Me një janar. Në një janar? Ska telefon, është i vjetër, po. Prej një janari ti s'ke folur më në telefon? Jo. Data 14 sot, a ke informacion ku ndodhet babai juaj? Vetëm të regojnë komshi ju, e marrë në telefon edhe më të regojnë. Thot është gjallë, nuk ka vdek akoma, thot është gjallë. Po kanë shku herë njani komshi, herë tjetër i qojnë bukë, sa mës me lanë me vdek. Edhe shfia ju ka dijek gjitha gjanët i ka bëshatis, kam për shfia. Pas ka sëllë dhe foton e babajt. E qartë, mam, nuk e di se si e ka gdhij, se si e do gdhij sonde. Na ke sill dhe foton e babait që po shkojmë në këto momente. Atëherë shtëpia çfarë dite i është djegur babait?
Më fal. Shtëpia kur është djegur? Është djeg para një 7-8 muajsh. Po këto 7-8 muaj baba juaj ku ka jetuar? Aty në atë shtëpi ka jetuar. Kan shkuar herë një anë, herë tjetri kanë dërguar, jo një jorgan, jo i gjallë. E mram se kush ka shkuar ja ka vjedh fare edhe atë. Ka ngel ashtu. Si quhet baba juaj? E quhen Ganis Adria. Edhe njëri emri babait? Mosha është 82 vjeç. Emri babait, edhe njëri emrin e babait. Gani e quhen, Gani. Gani. 72 vjeç? 82. 82 vjeç. Në çfarë vendi ka jetuar babai që është djegur shtëpia? Numër 14, rruga Nata. Nata. Këtu në kush? Valias. A, në Valias. Valias i ri, po. Në Valias. Ndërkohë që prej 1 janari ti ke folur me babain në telefon dhe nga data 1 janar nuk ja ke dëgjuar zërin. Thjesht ke marrë informacione nga fëmijët. Po. E vërtet. E qartë, ti kërkon ndihmën e emisionit Pa Gjurmë për të ndihmuar babain tuaj 82 vjeçar që na ke paske dërguar edhe një foto. Jam duke parë në këtë moment e foton e babait tuaj Gani Syli Sufaj mbi emrin, mos gaboj. 82 vjeç, i cili endet mes katër rrugëve, banesa i është djegur dhe për herë të fundit ka folur me djalin e tij në datën 1 janar, ndërkohë djali me banim ju ku jetoni ju lutem? Unë jetoj në Angli. Pra keni të pamundur të jeni pranë babait tuaj? Nuk e kam pamundur sepse më ka lëshuar shteti me firmë edhe nuk lëviz dot nga ky shtet. Nuk hiki. E qartë, nuk... ju kërkoni konkretisht çfarë? Që ne të shkojmë të shtëpia e babaj, ta shikojmë, ta vizitojmë, çfarë kërkoni prej nesh? Unë kërkojmë që ose ka azil në Shqipëri, nuk e di se si funksionojnë këtë gjanës, edhe unë jam largue ka vjetë, edhe me pas me marë dikush me qu në azil, a diçka dikush që kujdeset për ta, ka nevoj me u kujdes dikush për ta, sa ashtë si me qenë mes katër rrugëve. E qartë, por e rëndësishme është që ne të shkojmë aty dhe ti të dëgjosh zërin e babaj se prej datës 1 janar ti ke humbur çdo lloj kontakti. Në 1 janar ke folur për herë të fundit, apo jo? Po, ju po e bëhat edhe atë, pastaj s'disit ju falenderoj. Po, pa tjetër. Njëherë kam shumë marak, nuk disit ja bëhat. Pa tjetër, Drita, ne jemi emisioni Pa Gjurmë, meremi pikërisht me personat e humbur, ndërko, baba juaj jo se është i humbur, por prej 1 janarit ju s'keni asë një kontakt dhe nuk dini asë gjë, s'keni asë një informacion se si është a i me shëndet dhe mbi të gjitha që jetoni një banes që është krejtësisht e djegur. Dritan, të falenderoj, do mbetësh kontakt me stafin e emisionit Pa Gjurmë, pa tjetër që do ndimbojmë, pa tjetër që do nisemi në zonën e Valiasit. Të falenderoj. Faleminderit shumë për ju. Të falenderoj. Një tjetër denoncim që erdhi në këtë moment e live të dashumish nga një djalë me emrin Dritan që banonte në Londër, në Angli, dhe kishte humbur kontaktin në një farë mënyre me babain e tij prej datës 1 janar, ndërkohë që i moshuari ishte 82 vjeç babai i tij me emrin Gani, ende i rrugëve, ky djalë kërkonte të merrte informacione për babain. Mua vjen keq, e nisa emisionin me të humbur dhe përfundova me të humbur, e nisa me 3 dhe përfundova me 5 të humbur, le të themi, kam zile, më ndihmoni gjë me audio që ta kuptoj qartë, kam një zile. Kisha një zile. Dhe më shkruan kryeredaktorja e emisionit që kishim numrin e telefonit të Xhulianës. Le mos ta marrim. Le mos ta marrim Xhulianën, mos ta marrim në telefon. E rëndësishme është që vajzat të jenë mirë, tashmë është detyra e uniformave blu të mësojnë vendin se ku ndodhen vajzat e mitura nga prenjasi për t'i kthyer në familje. Ne kemi ardhur në fund edhe për këtë mesditë të dashumish për të ritakuar sërish bashkë të hënën tjetër. Mos haroni Pa Gjurmë vjen çdo ditë nga hëna në të premte live ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkëmirupafshim.